Abdultaş Yir, në Çaranik, ose në atë venin se ku përgatitet djothi. Dikush i ka emërtime ndryshme, po na po i drejtohemi me emërtim që shi thoni për shembull ona ju, Çaranik. Po, na në dukazin i thujem Çaranik. Çka bëni mas pori këtu kur ta merrni? Ma çumshtin, e di që mas pori bëni çumshtin, e tani çu shoh procesi deri sa e nxjerrni djothin? Po, mas pori i mielim lëpt, desat milen lëpt, pak që ta tomel ftofe, se zakonisht tomli i lëpë, së është i vaktin zetë. Desat milen ta na lëpë, tomli pak ftofet. Jo krejt, i qitet bari djasit, edhe shtijet një që sofar kofe, ose kofe, dy kofesh, i qitet tomli, bari djasit në ta, edhe lehet parafesisht dikun një orë gjysë, dy orë, në varet pi dzecije, pi motit. Kuro moti ma i ftoft, duhet ma gatë. Kuro ma i nxet, duhet ma shkurt për mundzon djathin kofi. Pi kofife, qitet, si peshini edhe vetë, qitet në qëto cedila, na i thojmë cedila ose kapa, qitet qëto për mu kulu djathi. Djathi, kur ja, nalet me pik qështu që shpashijet, kumshti, ose hire, dikush i thot hire, dikush kumshti, desa nalet mu pik, këto qelen, qiten tani që tu në tinar. Gjasi paluet shtresa në tinar, i qitet krypa për mi, edhe apet shtresa tjetër krypa për mi, edhe lehet. Gjasi për më bom, ma i miri, lehet dhe një muj dit në tinar për më kon gjasi i fort që është duhet më kon i tja. Po të veti, se sigurisht ata që mirë me këtë punë e din, po për ata që nuk mirë me këtë punë, nuk e din, për shkak se na jena mësuvesh me shkue në market e blejmë të gasëm dhe nuk e din që është pregaditet. Ose me blejmë feta Gjermonisa, diçka, kem na feta dhe në Kosovë këtu, vesh do të më punu. Po të eshta me të pytë, so litra qumsht vynë për shkak për me bo një kilogram djath? Në varët pej kulosin, pranver është bari ma i ri, edhe tomli është ma i radhë. Tu me kohë, tu shku koha pe vjeshtë, që shtu bari trashet, është bari ma i pjekun, edhe tomli është ma i trash, ma i kvalitet. Në pranver, flitet, nuk e kem bash, nuk e kem matë, flitet në pranver, 8 litra tomel, do të për një kilë djathë. 8 litra? 8 litra tomel, dlopës. Dlopës. E del me sja, 5-6 litra. Ashtë ma i fort. Ma i fort, ma i njërshëm, ma... Po për me bo një kil djatë? Një kil djatë, 8 litra tomel, t'lopis. E tash, su në përshë këto, zakonisht në bishk, na e dim që ka dhe lojdo insekte, që krejt, mos t'ju vjen që ti për shama publiku që në shra e shoj, në i mizit dhe shka, po e di që është proces ku pastruot në për këto codila që i the ati, në për këto farë, krejt pastruot edhe dhe më thonë, në kushka të tinorë deli pastërt. Normal. Tash na e kem zhblu që të otinar, zakonisht të otinar, këto janë mlume edhe qitne me lastik shto, për mos më hi miza verës, se miza qëtë kun kua bilmeti, kua gjoja, ka miza. Nuk mos t'i vjetë që di ku kujna. Ky del 100% i pastër. Po punën e hirës ose kumshtit, qka i bëni? Pa e tash këtu në bjeshk, atën u qesim love, me ja u përzim me dreth, u qesim apet love, ose qenën qelë, port në rasht, e zim, e kulojmë edhe shesim treg apet. Po pra ta të pyta, se di që në treg? E këtu nuk ka si, nuk kem kohë për ditë muajnë poshte për pjetë, është ko gjanë një gjatësia 30 km, janë pe këtu i dhe i shpisë tonë, ose dikun ma pak dhe një stokë, nuk javlen për 10 litra kumsht më shku dhe një stok me shite, posht e zime, kulojmë edhe qesim në shishe 2 litrë ose 1 litrë shë gjysë, e qojmë market. Po du me të pyta dhe këto, që është bëllë për shamëll, djathi kër është maj butë ose maj fort, a është në pytje me nejtë sa ma gjatë në tinar, apo qysh? Po po, normal, sa ma gatë rinë në tinar, a pjeket, edhe bëhet më i fortë, edhe më kvalitet. Sa më gjatë, më kvalitet. Sa më gjatë, më kvalitet.
në varet që shka, kush ka qysh qef, dikush ka qef ma të but, ma të azë, dikush ka qef ma të mjë. Nuk t'i bon gjitha lojt. Po, po, nuk ka kur faj problem. A dyrë, apo vazhdojmë pak, po shumë të dhatë, të mrizi. Nuk ka kur faj problem. Abdul, na bisedum shumë sa në rrëth stoneve, rrëth blektoris. Kem edhe të qarranikëve po më qështë në zinët djothi, qështë punohet kaj kompesa, na i në mësuesh me më shku me blit gachme edhe mës me di qështë punohet e qështë. Edhe qka blim. Edhe po edhe qka blim. E di që është një proces pak ma, i, nashta i mundeshëm, se do të me pos pas të rti, do të me pos, është një farë disiplinë, aje puna e djothit, Po sigurisht që shikues kanë më kënosh kur ta shohin këtë emision. A ke diçka për fund, për tri, për gjithë? Pse jo? Po, u kisha thonë edhe kisha bën një apel trive, mos më kthye vetëm më shku jashtë, edhe Kosova e jonë është e mirë. Edhe Kosova e jonë ka pasuni të madhe, vetëm duhet më punu. Qysh kom thonë edhe përpara, parja nuk vjen prej qielli. Du të më punu si punove në Kosovë, si punove në Gjermoninë, Zvicër edhe shtetet e jashtme, du të më punu. Ka gjinë, kom thonë edhe për para, ka gjinë që shkojnë pek të ujtë, shkojnë punën në shtetet jashtme në shtalat e huja, dhe të punojnë venin e vetë, mos të lojnë këtë bjeshken e mirë, dhe të meren me blektori, sikur une, sikur ka tjerë, bjeshkeve tjera, bjeshkeve i stogot, jonë bjeshket e studenicës, bjeshket e kalicionit, bjeshket e jablanicës, plët të bjeshkat e Kosovës, jonë që si blektor si kurune që jonë. A dojnë në ty të falendroj, në emën temë dhe televizionit dhe të vës, për gjitha këtu që i the, për gjitha këtu që i spjegove për shiku stanë, për muhabetin që ne ke bo, për vlinë, për ata spesa të rëshi, për gjdo sen që ke bo për neve, të falendroj edhe në nëmën temën, edhe të rëshë shëndet, edhe të ta kishë punë sa ma mirë me... Po ta knasi që i një ardhë, që i në kini vizatu, hajde një maqpesh, misi një ardhë, do të mi u kalzu rinis, që është, kjo nuk është Afrika, kjo është Kosova, kjo është një dashni, kjo është një pamje e mirë, shtetit tonë. Faleminderit dhe besoj që nuk e harron asti asna premtimin që kena me do një ditë për shef kështu edhe me hongën i kenç në hele. Në qatë fjallë jam edhe mirë si një ardha petë. Faleminderit. Të ndëruar shikus të DTV-s. Ishëm pro në bishkën ose me thonë të bukurushja balkonit në bishkën e Muknës. Bisedu me Avdylin, me Abedinin, rrëth punës blektorisë. Puna se që shëbojnë për shama një blektor në, ose që kanë qëjtë marët në stone, sa është e mundimshme, ose sa është e mirë, ose sa ka knashtime për nuk këtë punë. Na shpesherin në mësuvesh mi shiju e ushqimit për shama të që ka të bëjmë e bilmet, kur si këna pasit që shë duke, që shë punohen, që shë kultivohen, deri sa të vjen të tregu. Sot sa do pak jena mundue të ju, për me arrit të televizion juj, që me posë si punut për shaman puna e djothit e bjeshkës, do me thonë qka është gjdo sen bio.